Përshëndetje, jemi në fizikën e klasës së 10 dhe sot do të flasim për qendrën e rëndesës të trupave dhe kushtin e ekuilibrit të trupave. Çfarë kuptojmë ne me qendrë të rëndesës së trupit? Nëse kujtoni, kemi thënë që forca e rëndesës është forca me të cilën toka tërheq trupat që ndodhen pranë sipërfaqes së saj. Qendra e rëndesës ndërkohë është pika ku zbatohet forca e rëndesës. Atëherë, si gjendet kjo qendër rëndese për trupa të ndryshëm? Ne do shikojmë rastet më të thjeshta të për llogaritjes së qendrës së rëndesës, pra vendodhjes ku ndodhet qendra e rëndesës së trupit. Nëse marrim figurat e rregullta, për figurat e rregullta dhe për trupat e rregullt gjeometrik, qendra e rëndesës ndodhet në qendrën e tyre gjeometrike. Pra shohim këtu kemi figurë të rregullt trekëndshin, kemi rrethin këtu, kemi rastin e katrorit dhe rastin e drejtkëndshit, kemi gjithashtu cilindrin, kemi piramidën, apo kemi dhe kubin. Për të gjitha këto raste, për trupat e rregullt gjeometrik dhe për figurat e rregullta gjeometrike, qendra e rëndesës gjendet në qendrën e tyre gjeometrike. Po pse na duhet qendra e rëndesës e figurave gjeometrike? Sepse mund të ndodhë që kemi pllaka të holla, të cilat kanë formë të rregullt gjeometrike dhe ne mund ta gjejmë lehtësisht qendrën e tyre si qendër gjeometrike, qendrën e rëndesës tyre pra si qendër gjeometrike e tyre. Po çfarë ndodh? Si e gjejmë qendrën e rëndesës për një trup në formë pllake? Mund të kemi një pllakë të hollë dorase, si ta përcaktojmë qendrën e rëndesës së saj? Ja këtu kemi treguar rastin e një pllake, themi ne, në formë të çrregullt, që nuk ka një formë të rregullt. Si do të veprojmë për ta gjetur qendrën e rëndesës? Cila nga këto pika, kemi ja 5 pika këtu të vizatuara, përbën qendrën e rëndesës të kësaj pllake. Për të realizuar këtë, mjafton që pllakën ta varim në pika të ndryshme dhe nëpërmjet drejtimit të shënojmë drejtimin e peplumçes me një laps, shënojmë drejtimin e peplumçes. Ja kemi varur këtu, kjo pika e zezë tregon që është pika e varjes, ajo që ndron lehtësisht, pa fituar rrotullim, vendosim peplumçen, shënojmë drejtimin e peplumçes. E heqim dhe e varim në një pikë tjetër. Çfarë bëjmë? Shënojmë aty drejtimin e peplumçes përsëri. Dhe po ta shikoni këtu, tregon edhe drejtimet e peplumçes nëse është varur në pikat të tjera, pra në këto dy pikat e tjera. Atëherë të gjitha këto drejtimet e peplumçes që ne kemi shënuar, priten në një pikë, ja kjo pika blu këtu, e cila përbën atë që quhet qendra e rëndesës së trupit. Zakonisht shënohet me C, qendra e rëndesës, pra pika ku vepron forca e rëndesës së trupit, kjo quhet qendra e rëndesës. Atëherë, a mundet qendra e rëndesës të qëllojë jashtë trupit, apo a mundet që qendra e rëndesës së trupit të ndryshojë? Shikojmë rastin e një djaloshi këtu, i cili fillimisht është me krahët e drejtuar poshtë, të mbledhur të drejtuar poshtë, pastaj ka hapur krahët vertikalisht sipër. Pastaj është përkulur përpara, siç e shikoni në figurë. Po të vini re me kujdes. Në rastin e parë qendra e rëndesës është e ndryshme nga ajo në rastin e dytë. Pra lartësia e qendrës së rëndesës ndryshon. Pse? Sepse ka ndryshuar shpërndarja e masave. Fakti që ai ngre krahët vertikalisht sipër e shpërndan ndryshe masën e tij, sepse qendra e rëndesës që ne e përzgjedhim si një pikë të vetme do të varet nga shpërndarja e masës së trupit. Dhe ngritja e krahëve sipër e ndryshon këtë shpërndarje, do të thotë që është vendosur qendrën e rëndesës sipër. Këtu kemi rastin e përkulur të tij përpara, po ta vini re, kemi shënuar qendrën e rëndesës është jashtë trupit. Pra, në këtë rast ne kemi të bëjmë me një mënyrë vendosje të tillë të djalit që qendra e rëndesës qëndron që nga një pikë që nuk i përket trupit të tij, pra është jashtë trupit. Po kështu vërejm sportistin që po kryen garën e hedhjes me shkop, vertikalisht me shkop, kapërcimi me shkop, si e quajmë ndryshe. Shohim trajektorin që përshkron qendra e rëndesës së tij, qendra e rëndesës së trupit të tij, trupi pra është mbi shkopin, qendra e rëndesës është nën trupin, madje edhe nën shkopin, trajektoria e përkulur që përshkon qendra e rëndesës gjatë kërcimit me shkop që kryen sportisti.
Ky rasti këtu, rasti i dytë që tregon se vendosja e masave në shpërndarja e masave, pozicioni vendosjes së tyre ndikon në qendrën e rëndesës së trupit, pra në vendodhjen e qendrës së rëndesës, shfrytëzohet për shembull në rastin për të siguruar ekuilibrin e vinçave të mëdhenj. Po ti keni parë me kujdes, në bazamentin e tyre ka bloqe betoni të mëdha, të cilat duke u vendosur e zhvendosin masën sa më pranë sipërfaqes tokës, duke siguruar një qëndrueshmëri të vinçit që ai të mos rrotullohet gjatë procesit të punës. Atëherë pikërisht ky fakt lidhet me përcaktimin e qendrës së rëndesë. Pra për këtë arsye duam ne që ta caktojmë qendrën e rëndesë, pse është e rëndësishme që ta dim ku bie. Sepse në këtë mënyrë ne sigurojmë që ndryshmëri sa më të madhe gjatë vendosjes së trupit, në mënyrë që ai të mos fitojë rrotullim. Pra qendra e rëndesës, pozicioni i saj dhe vertikalia që kalon nga qendra e rëndesës, sipas së cilës shtrihet forca e rëndesës, ka një pozicionim të tillë në lidhje me vendosjen e trupit, që mund të përcaktojë atë që quhet baraspeshe e trupit ose ekuilibrin e trupit. Po cilët janë kushtet e ekuilibrit të trupave? Që një trup të jetë në ekuilibër ose të jetë, kemi thënë, në gjendjen e prejes, se kemi trajtuar edhe më parë, duhet që rezultanti a forcave të jetë e barabartë me zero. Sepse sipas ligjit të parë të Newtonit, nëse mbi një trup nuk vepron asnjë forcë ose kur rezultanti a forcave është e barabartë me zero, ai do truaj gjendjen e mbarshme, lëvizje drejt vizorit një treshme ose të prehjes për aq kohë sa mbi të të mos veprojë ndonjë forcë që ta detyrojë të dalë nga kjo gjendje. Pra ne jemi këtu në kushtet e prehjes, në kushtin e ekuilibrit të trupave, rezultanti a forcave duhet të jetë zero. Kushtin e dytë e lidhim me rrotullimin. Në lidhje me rrotullimin, shuma e momenteve orare duhet jetë e barabartë me shumën e momenteve antiorare ose kundër orare. Atëherë, për këtë kushtu dy do të flasim edhe në vazhdim, edhe në temat në vazhdim. Prandaj ne thamë që vendodhja e qendrës së rëndesës dhe pozicionimi i vertikales që kalon nga qendra e rëndesës sipas së cilës shtrihet është drejtimi i forcës së rëndesës, mund të përcaktojnë qëndrueshmërinë e ekuilibrit të trupit. Do me thënë, qëndrueshmërinë e baraspeshës të trupit. Shohim këtu se si përcaktohet baraspesha e një trupi që ka bazë mbështetje. Sa me madhe të jetë baza, pra baza e gjërë, aq me qëndrueshme është baraspesha. Tjetër, sa më ullët të jetë qendra e rëndesës, aq më e qëndrueshme është baraspesha. Është rasti vinçit tamne, që i vendosin bloqe të mëdha betoni në mënyrë që të ulin sa më afër tokës qendrën e rëndesës së tij. Tjetër, vertikalia që hiqet nga qendra e rëndesës duhet të jetë sa më në qendër të bazës. Atëherë nëse ne shikojmë këto tre rastet, ku kemi të bëjmë me baraspeshën më të qëndrueshme ne? Shohim ku kemi bazën më të gjerë, është shëmbulli A. Tjetër, në shëmbullin A, çfarë kemi? Qendrën e rëndesës e kemi sa më afër bazës në shëmbullin A, dhe vertikalia gjithashtu bie në qendër të bazës. Pra, është i njëjti trup, po i vendosur në pozicione të ndryshme, e ka qëndrueshmërinë e baraspeshës së vet më të madhe në situatën A. Qëndrueshmëria e baraspeshës së trupit ose themi ne fakti që trupi nuk fiton rrotullim është shumë e rëndësishme gjatë lëvizjes së automjeteve në rrugë, për shembull të makinave të tonazhit të lartë. Te këto makina gjatë lëvizjes së tyre në rrugë të pjerta ka rëndësi që ato duhet që ato të mos fitojnë rrotullim sepse mund të mënjanohen dhe të bien. Prandaj ja shikojmë këtu kemi një kamion ose një fugon mund të jetë ky, një makinë tonazhi të lartë, që është duke lëvizur rastin e parë në një rrugë të shtesh, dhe në rastin e dytë në një rrugë me pjerësi. Në si veprohet e këto makina për siguruar që ndryshmëri më të madhe të tyre që ato të mos fitojnë rrotullim, sepse ju rrezikon jetën, shëndetin. Në këto raste, motori vendoset në pjesën e poshtme të makinës, a i është i rëndë dhe siguron që qendra e rëndesë të jetë sa më afër bazës, po kështu
sigurohemi që pjerësia e rrugëve mos tjetë e tillë që të themi vertikale që kalon nga qendra e rëndesës, aty ku shtrihet dhe forca e rëndesës, të bjerë jashtë bazës mbështetëse. Prandaj rasti lëvizjes në rrugë që kanë pjerësi të vogla, kjo rrugë ka pjerësi shumë të vogël, është një lëvizje më e sigurt se sa në rrugë të cilat kanë pjerësi të mëdha. Prandaj dhe gjatë ndërtimit të rrugëve, këtë kusht e mbajnë parasysh edhe inxhinierët të cilët ndërtojnë në rrugët ose të themi projektojnë në rrugët, që rrugat mos ketë pjerësi të mëdha, sepse përndryshe rrezikon rrotullimin dhe rrokullisjen e makinave, themi. Shohim llojet e paraspeshës së trupave. Kur paraspesha e trupit quhet e qëndrueshme? Ne kemi këtu një kon, një trup në formën e konit, dhe kemi ndosur mbi një sipërfaqe mbështetëse, në mënyrë të tillë që baza e konit të jetë mbi mbështetëse. Atëherë nëse unë do përpiqem që ta nxjerr këtë trup në formë koni nga gjendja e paraspeshës, nëse e lëviz sa do pak majtas dhe djathas, a i rikthehet përsëri në atë gjendje baraspeshe. Ne themi që kemi të bëjmë me baraspeshë të qëndrueshme. Pra, nëse ti një trup e nxjerr nga gjendja e baraspeshës dhe a i rikthehet aty përsëri, baraspesha është e qëndrueshme. Pa vendosja e konit me bazën e ti mbi mbështetëse, siguron një baraspeshë të qëndrueshme. Por, në rastin kur konin e kemi vendosur në mënyrë që maja e ti të jetë mbi mbështetëse, atëherë shumë pak po ta minjanosh, ma dhe është vështirë edhe ta vendosësh në këtë pozicion, po shumë pak po ta shvendosësh majtas ose djathas, a i qëfar bën nuk kthehet më në atë gjëndje. Pra ne themi që kemi të bëjmë me një baraspesh të paqëndrueshme. Dhe nga ana tjetër këtu kemi një sferë të cilin e kemi vendosur mbi mbështetëse. Në çfarë do lloj gjendje që ta çojë unë sferën, ajo do të qëndrojë në atë gjendje. Kjo lloj baraspeshe e tillë që kur trupin e nxjerr nga një gjendje paraspeshe dhe e çojnë në një gjendje të re, ai qëndron atë gjendje në gjendjen e re, përcakton një baraspesh indiferente. Pra kemi të bëjmë me një baraspesh indiferente në rastin e sferës. Tani, le të shikojmë një situatë që lidhet me një person të ulur në karrike, cili nga pozicionet e trupit të njeriut përbën një baraspesh të paqëndrueshme, është i paqëndrueshëm dhe cila është arsyeja? Ne thamë që vertikalja të bjerë në bazë, baza e mbështetjes të jetë sa më e gjerë dhe vertikalja të bjerë sa më në qendër të bazës. Ne shohim që këtu kemi të bëjmë me një bazë të gjerë. Personi është mbështetur mbi të katër këmbët e karrikes dhe baza e mbështetjes, të themi ne, është ajo e kufizuar nga të katër këmbët e karrikes, është e gjerë baza e mbështetjes. Ndërkohë që në këtë pozicionin bë çfarë vëmëre, ai është mbështetur mbi dy këmbët e karrikes dhe sikur pak të lëviz në mbrapa, ai nuk kthehet më në atë gjendje. Kjo do të thotë që ky është një pozicion baraspeshe i paqëndrueshëm, nuk është se aty i ndryshon lartësia e qendrës së rëndesës, nuk e ka ndryshuar, por a i ka ndryshuar, të themi, pozicionimin e trupit të vetë, duke bërë që baza mbështetjes të zvoglohet. Zvoglimi bazës mbështetjes e bën paraspeshën e paqëndrueshme. Pra, ne sot folëm për qendrën e rëndesës së trupave. Qendra e rëndesës është pika ku zbatohet forca e rëndesës së trupave. Përcaktimi i saj është i rëndësishëm se ka të bëjë me ekuilibrin ose paraspeshën e trupave gjatë lëvizjes ose edhe në gjendjen e tyre të prejes kanë apo s'kanë rotullim në pozicionin të cilin ata ndodhen. Faleminderit që më ndoqët, shihemi bashkë radhës tjetër, miru pafshim.